O goza, po të hiqsha fisin, po të flas o kurvë. Po ty pe ty është i varë ty motrë. E mos më sha mua se nuk të shava, pa dashje të shava. Më fal, edhe unë pa dashje të shava, më fal të shifsha fisin, pa dashje. Më fal, o të shifsha... Qa ke? E, o Kozak, po të erdha ty që në Shqipëri, ku je, ku jeton? Po ore në gjoni këtu, me rëpë shpirë. Do më lesh të puth pak, do të puth pak. Po, do më puth. Hajde, hajde, hajde më puth, hajde. Hajde më puth. Në gjoni këtu. Në gjoni këtu. Në gjo këtu. Orë në gjoj i sekundë, bythqirë. Doli Klea i puni, një minutë. Në gjo këtu. Ta garantoj vetëm i gjo. Ju të dy, jo me kiqen, me kiqen s'kam punë. Ta garantoj vetëm i gjo, pasha, ma vraftë Allahu tanë familjen. Bëm me ju pas 24 orë, Kurrë jeta juj nuk kërkoni më kari ju rëp, nuk i shkon mendja te kari. Do t'ju kisha shi motrën, i pjell. Kurrë nuk ishit shi mo. Kurrë, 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 kurrë. Do ta kishit karin alergji. Alergji pidh motra. Do t'ju tromakja o pidh rëp. Kari në bythë ose në gojë, se asnjë gjë tjetër s'kishit për të bërë. Asnjë gjë ta siguroj unë, ti vdes për vdes për brim bythë, mbaron.